Policia dhe prokuroria nuk kanë ende një emër personit të dyshuar si autori i vrasjes së 49-vjeçarit Edmond Papa, i cili u ekzekutua në një atentat të Mirfield 2 ditë më parë. Kamerat e sigurisë e kanë fiksuar autorin në momentin kur ka kryer krimin dhe më pas është larguar me vrap nga vendi i ngjarjes. Nga pamjet duket se ekzekutori është një iri rreth të 30-tave me trup mesatar i veshur me një xhup të zi, me kapuç, pantallona të errëta dhe atlete. Grupi hetimor dyshon se autori ka patur dieni për të gjitha lëvizjet e fundit të 49-vjeçarit dhe mund të jetë informuar nga ndonjë i njohur i viktimës për udhëtimin e tij në Tiranë. Për të hedhur dritë mbi ngjarjen e rënd, grupi hetimor ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në zonën ku ndodhi vrasja dhe të ditëve të mëparshme, për shkak se dyshohen se autorët ose autori mund të ketë vëzhguar më herët vendin pranë banesës së vëllait Edmond Papës. 49-vjeçari Edmond Papa u qellua me 9 plumba më 16 dhjetor rreth orës 16:30 në zonën e Selitës në Tiranë, teksa ishte në një lokal në rrugën Fadil Bodinaku. 49-vjeçari u dërguar në spitali plagosur rënd, por nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra. Edmond Papa ishte me precedent penal në Greqi, ku ishte dënuar për trafik droge si dhe i skeduar më herët në Britaninë e Madhe. Për ngjarjen e rënd ka disa pista hetime ku kryesorët janë për aktivitetin kriminal të trafikut të drogës jashtë vendit, si dhe për çështje pronësie. Familjarët kanë dëshmuar në polici se nuk kanë patur dieni për ndonjë konflikt të afërt.